Rritja e çmimit të druve të zjarrit gjatë viteve të fundit e ka bërë të papërballueshme koston për banorët e Korçës, duke ditur temperaturat e ulta që shoqërojnë qarkun juglindor gjatë stinës së dimrit. Një pjesë e tyre kanë filluar të zgjedhin mundësi të tjera alternative për ngrohje, duke përdorur gazin apo energjinë elektrike. Këtë e pohojnë edhe administratorët e pikave ku tregtohet lënda drusore, të cilët thonë se këtë vit është ulur ndjeshëm interesi i qytetarëve për të bler dru për ngrohje. Me kondicioner. Sa kam bi 5 vjet. Dhe jam shumë kënaqur me kondicionerin. Për arsye se edhe harxhimi është i pakët, në krahasim me drut, është ndoshta gjys për gjys, mos them dhe më shumë. Jani ka pasërtin, nuk e me hira e blozëra e tymra brenda në shpinë, dhe jam shumë i kënaqur me të. Kam kaldaj edhe për drut, për gjithë shpinë, edhe kondicionere. Kur është ftohtë minus që vete 15, ndesa ata dhe ngrojnë të rëdhomat. Kur bie e pasaj me, si pas temperaturës. Ndërkohë që një piesë e mire banorve, kryesisht pensionistët, thonë se ngrohja me dru është alternativa më e mirë për ta, por e kanë të pamundur të përballojnë këto çmime. Ja, po marim dru, po marim. Dhe vend t'ja më bukë, marim drutë. Se këtu be, qameti në Korçë. Qërë dhe be? Si duket çmime? Shumë i lartë është. Shumë i lartë është. Çfarë do bëjmë? Nga e keq ja marrim. Sa ju duhet për të kaluar dimrin? Po, mos e pyet. Marrim 20 kubik edhe më shumë marrim, më shumë marrim. Edhe sarinë. Edhe çfarë do bëjmë? Kjo është zgjidhja më e mirë, ngroja me dru? Po tash e me dru është më mirë kur i thonë se në stofë do gatuash e do pjekish e nga të tërë. Shumë i lartë. Ta shi të marrë një kubik. 70 me 70 apo 65 sa e kanë këta, unë nuk e di, ta marrë 22.000 leka, është shumë e shtrejnë. Mua për vetën time, më duen të pak të fare 17-18 kubik. Ka më nduar për një alternativë tjetër, për të vënë një kalorifer, po duhet të disin gjë, që me kalorifer, kaloriferi ka problemet e tjera. Do ujë, do të ngrotë, do të bëshin qik gjellë. Ne jemi pleqë. Kaloriferin të ndesun të ve një kafe. Kështu që do të marrë edhe një bombull me gaz, do veje shumë më shumë. Kështu që alternativa për ne, për mua, flasë, mbetet kjo. Aktualisht në pikat që tregtojnë lëndën drusore në qytetin e Korçës, një kubik druau shitet me 2200 lek, ndërsa një meter ster kushton 6000 lek.